Me sa duket Luizi dhe Kiara nuk po qëndrojnë dot larg njëri tjetrit dhe Luizi do të nisë drejt Turqisë shumë shpejt. Këtë e ka bërë të ditur në një intervistë Olsa Muhameti, ku ka zbuluar disa detaje nga emisioni Kepi i VIP-ave që po kryen momentalisht xhirimet në Turqi. Ajo zbuloi se së shpejti në Turqi do të shkojë edhe Luizi. Luizi do të jetë pjesë e Kepi të VIP-ave, por si ftuar dhe do të mbyllë disa nga situatat e mbetura të hapura. Pjesë e Kepi do të jenë edhe disa personazhe të Big Brother dhe do të rikthehen çështje që kanë mbetur pezull që nga koha e Big Brother. Do të jetë edhe një tjetër i ftuar special që do të qëndrojë këtu për 2 ditë, u shpreh Olsa.